Nëse jeni përpara organizimit të një eventi, ndihma më e madhe që mund t'i bëni vetes suaj është të bashkëpunoni me një planifikues eventesh. Fatmirësisht, në ditët e sotme ekzistojnë njerëz dhe kompani që merren me planifikimin e ditëlindjeve, festave të punës, e dasmave, duke ua bërë çifteve të reja gjithnjëherë më të thjesht planifikimin e ceremonisë. Megjithatë, shumë gjëra janë në dorën tuaj dhe është e rëndësishme që para se të filloni me planet e dasmës, të keni disa informacione që do t'ua lehtësojnë shumë punën. Nga gjetja e sallës e deri te sekreti për të qëndruar buxhetit që keni paracaktuar, sugjerimet më të mira mund t'i merrni në Andor Event. Plot 15 vite në tregun shqiptar, Andor Event organizon çdo ceremoni familjare duke e kthyer në një moment magjik. Dekor, planifikim dasmash, ditëlindjesh, baby gender apo baby shower janë eventet nga më të kërkuarat që Andor Event realizon. Sot ne do të ndalemi pikërisht në stilin, ngjyrat dhe materialet e përdorura për të plotësuar çdo kërkesë të klientëve.